Ndërtimet pa leje nuk kanë kursyer as pronat që disponon kisha e Shëndout në Laç. Rreth 40 objekte, kryesisht dyqane, lokale dhe restorante, janë ndërtuar në territorin përreth kishës. Kjo është një ndër 40 ndërtesa të paleje të ndërtuara pranë kishës Shëndout në Laç. Gjatë gjithë këtyre viteve, duket se ndërtesa të tilla kanë bjerë si kërpur dhe atë pashiut. Prifti kishës së Laçit, Mikel Pëllumba, i kontaktuar nga Vision Plus, deklaron se për këtë çështje i është drejtuar organeve të prokurorisë. Kleriku katolik po on se vitet e fundit janë shtuar ndërtimet pa leje përreth kishës, ndaj këngul për zgjidhje dhe lirimin e tokës së zaptuar padrejtisht. Edhe besimtarët që vizitojnë kishën e Shëndout në Laç kërkojnë lirimin e hapësirave të zëna nga ndërtimet pa leje. Në qoftë se dikush ka bërë një ndërtim pa leje, qeveria duhet të vëri dorë që t'i japë një drejtë. Duhet të jetë një vend tamam, vend i shenjtë, që është për këtë qëllim. Dhe mos ketë ndërtim njerëz të tjerë rrotull. Pak ditë më parë klerikët katolik denoncuan në prokurorinë e Kurbinit ndërtimet pa leje në pronën e kishës së Shëndout. Ndërkohë burime nga prokuroria bëjnë të ditur se ka nisur hetime dhe verifikimi në terren i objekteve.